Mes ditën e kësaj të njëjtë, Këshilli Bashkiak Durrës ka zhvilluar një mbledhje jashtërradhe nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rindin e ditës ishte përcaktuar vetëm një projekt vendim. Konkretisht, këshilltarët e pranishëm kanë miratuar disa shtesa në aneksin numër 1 të vendimit të Këshillit Bashkiak numër 77, datë 28/6/2021 për miratimin e listës së përfituesve që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për pallatin numër 3, 5, 7, rruga Bashkimi, pallati numër 1, rruga Demokracia, pallati numër 2, fraksion 1, rruga Progresi, pallati numër 6, rruga Mileniumi dhe pallati numër 4, rruga Minjerës, në njësinë administrative Manës të dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Mbledhja jashtërradhe e Këshillit Bashkiak Durrës nuk ka qenë e mundur të ndiqet nga media, pasi është zhvilluar nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik.